Romeo Dzega, trajneri Korça Volley, i cili u bë viral në media dhe portale, pasi qelloi me shuplak, njërën nga lojtarët e ekipit të volejbolit, ka reaguar për media duke treguar të gjithë ngjarjen. Sipas tij, shpulla është kërkuar nga vetë lojtarja, e cila ka qenë në gjendje jo të mirë emocionale gjatë ndeshjes dhe ka kërkuar për të marrë forcë stimulim për në vazhdim. Ndër të tjera, i ka kërkuar falje opinionit publik duke thënë se janë momente që ndodhin gjatë ndeshjeve e ndërsa shprehet se ka dyshime se ky sulm ndaj tij është i qëllimshëm. Për sa i përket problemit që u bë shumë viral në portale, dua të prekem shumë pak. Nga gjithë loja 2 orë 10 minuta është kapur një 2-5 sekonde realisht. Ai që nuk është nga bota e sportit, ai që nuk e shikon me atë sy, duket realisht keq. Po, në një final janë pranueshme të gjitha. Emocioni, adrenalina, grindjet, diskutimet dhe lojtarja në fjalë Rovena, flas me Rovenën të parën se Rovena, ka kërkuar presor, për momentin nuk po ndjehet mirë po emocionalisht. Mund të më japësh një shpullë se kemi ne që shkundemi në sport. Prandaj thash kush në bota e sportit e kupton. Dhoni kam për një goditje, u shkunde Rovena. Po tani jam mirë presor. Dhe kjo u transformua pasaj shkoj në për portale, u transformua në mënyrat nga më të ndryshmet, nga komente më të ndryshmet. Vendimi që na ka ardhur nga federata është një çik shumë i rëndë pasaj përket. Dhe më duket shumë i nxituar. Domthonë të marrësh një vendim për 2 orë, të marrësh një vendim pa pyetur trajnerin, pa pyetur sportistët, pa pyetur prindrit. Nuk e di si marrin vendimet, por gjithsesi unë mendoj që duhet ta rishikojnë. Dhe duhet shikohet si vendim, pasi asnjë nga tre palët që janë kryesore nuk është thirrur. Nga ana tjetër, dy nga vajzat protagoniste kanë treguar se nuk ka asnjëra ankesë ndaj trajnerit, po ashtu edhe familjet e tyre, duke u shprehur se marrëdhënien me profesorin e kanë shumë të mirë dhe video e bërë virale duke u interpretuar në anë negative ishte gabim shumë i madh e bërë nga mediat. Këto nuk quhen shpulla, por quhen thjesht tërheqje vëmendje dhe këto na motivojnë ne që të vazhdojmë dhe të luajmë më mirë, sepse ka momente që një lojtar nuk ndihet mirë dhe ka nevojë që t'i kthehet përqendrimi dhe të vazhdoj lojën dhe të dalë sa më mirë. Dhe për mendimin tim e gjitha kjo që u bë nga portalet, komentet e shumta që të gjitha ne kemi marrë, jo vetëm ne vajzat të cilat jemi postuar, për mendimin tim është e padrejtë, pas siç foli dhe profesori, asnjë nga ne nuk është ankuar. Protagonistja në videoja që u bë virale, dhe unë mendoj se ajo video është marrë nga portalet të ndryshme dhe është egzageruar. Në këtë moment jam shumë ngarkuar si unë dhe familja gjithashtu nga komentet e ndryshme, si nga njerëzit gjithashtu dhe nga lajmet. Po gjëja vetme që doja të thoja është jemi të diel duke ngritur trofeun dhe atë trofe do e fitojmë për profesorin. Vendimi për heqje përgjithmonë të licencës së trajnerit Dzega nuk është pritur as pak mirë nga ekipi dhe vetë trajneri, ndërsa shpresojnë për një rishikim të vendimit duke premtuar edhe fitoren në ndeshjen e së dielës.